Shefi i delegacionit të BE-s në vendin tonë, Roman Avlautin, ka theksuar se duhet të ketë prova të qarta dhe dënime të grupeve kriminale, çështje kjo që duhet të përcaktohet ende si urgjente. Gjatë fjalës së saj në konferencën për nisjen e programit Europian Pameka 5, Vlautin bëri të qarta se duhet të bëhen hetime të thella për të goditur element të botës së krimit. Në 2017 ne kemi parë për herë të parë një rënje drastike të prodhimit të kanabisit, por ne presim raportin e Guardia di Financës në verën që vjen, në mënyrë që të sigurohemi që fitoria të jetë afatgjatë. Ne gjithashtu kemi parë një numër operacionesh të suksesshme policore në Shkodër, Fier, Lezhë dhe qytete të tjera që kanë goditur grupet kriminale. Ne po shohim në fund më shumë vendosmëri në konfiskimin e aseteve kriminale. Në këto përpjekje është thelbësore puna e prokurorisë dhe ne të gjithë presim për rezultate më eficiente të hetimit të krimit. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj vlerësoi rolin e rëndësishëm që Pameka ka luajtur në asistencën e saj në hartimin e dokumentimit për sa i përket operacionit Forca e Ligjit. Puna që është bërë përgatitjen e bazës ligjore dhe operacionale, pa të cilën do të kishte qenë e pamundur nisja e operacionit Forca e Ligjit, është edhe kontributi një asistence të nisur që më herët nga grupi i partnerëve ndërkombëtar. Pameka, natyrisht, ka qenë pjesë aktive e çdo tryeze konsultimesh. Teksa kemi vlerësuar dhe reflektuar komentet mjaft të vlefshme të saj të dërguara në nëntor të vitit kaluar mbi draft planin e veprimit. Ndërkohë, drejtori i marrëdhënieve juridike në Prokurinë e Përgjithshme, Arçile Koça, pohoi se prioritet mbetet rikthimi i besimit të qytetarëve, sidomos tek institucionet ligjzbatuese. Institucioni prokurorisë shpreh vullnetin, mbështetjen dhe angazhimin maksimal për përmbushjen e objektivave të punës tuaj, pasi ne jemi të bindur se ato konvergojnë në objektivat tona. Qasja në këtë mbështrim i nevojave të komunitetit është një qasje që synon identifikimin e shkaqeve të fenomeneve kriminale. Dhe në këtë aspekt ndërveprimi ndërinstitucional nuk do të duhet të mbetet vetëm midis institucione ligjzbatuese, por dhe me ato të pushtetit lokal. Në fund, ambasadori italian në Tiranë, Alberto Cutillo, theksoi se policia ka arritje në luftën ndaj krimit të organizuar, krahasuar me vitet e kaluara.